Flasim sërish për emigrantët, por të kërë do të përqëndrohemi tek vota e shqiptarëve të cilët punojnë dhe jetojnë e për sytë ndryshme jashtë Shqipërisë. Dhe ndërkohemi në kushtet kur palët politike, në fakt, në Komisionin Regulator, në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ende nuk e kanë gjetur gjuhën e përbashkët për të përmbyllur ato që janë procedura jashtëzakonisht rëndësishme dhe që do t'i hapin rrugën regjistrimit të shqiptarëve në zgjedhjet e 2025-s. Janë shtyrë të paktën 3 mbledhje dhe jemi ende pa një vendim. Dhe për këtë arsye, diaspora për Shqipërinë e Lirë i është drejtuar sërish institucionit, Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe institucioneve kryesore në vend. Për të folur pikërisht për kërkesat konkrete që ata kanë, unë do të jem me sekretarin e përgjithshëm të diasporës për Shqipërinë e Lirë, zotin Bledar Maliqi. Përshëndetje, Bleda Milaci. Yes. Zotë Milaci, cilat janë kërkesat kryesore që ju adresoni institucioneve, sepse të pak të në opinionin publik, për cilët si kur kjo është rezauruar të shumë, dhe ne jemi shumë pranë, bërës fakt, të votës shqiptarve që punojnë dhe jetojnë jashtë. Kërkesa kryesore ka të bëjë me përshpërtimin e draftimit të akteve të nënligjore. Si që në DNI ka pasur një akt të parë i cili është konsultuar gjerësisht me shoqërinë civile dhe me ne si grup interesi nga diaspora, dhe më pas i ka kaluar regulatorit për miratim. Për jetës vërtetës, ky draft është miratuar dje, 5 vota pro, kështu që tani më mbetet që edhe KQZ-ja të draftojë ato aktet nënligjore të cilat janë ende të pa draftuar ose edhe të pa konsultuar, të cilat kanë të bëjnë tashmë jo me regjistrimin apo procedurën e regjistrimit dhe shprehjes vullnetit, por me mënyrën e votimit dhe atë të numërimit të votës në Shqipëri. Ne kemi nxitur KQZ-n edhe duke pasur parasysh afatin që duke respektuar dhe afatet që parashikohen nga ligji, edhe ato që kanë të bëjnë me, si thonë, me regjistrimin e votuesit, edhe gjitha halkat e tjera të procesit. Konsiderojmë që diku data 13 nëntor është afati i fundit për përmbylljen e gjithë këtij kuadri ligjor, i cili është konstatuar si boshllëk për konkretizimin e realizimit të votës diasporës. Në këtë kontekst kemi nxitur KQZ-n si institucionin kryesor i ngarkuar nga Kuvendi i Shqipërisë me ndryshimet e fundit të kodit zgjedhor për të draftuar këto akte nënligjore që ti draftoj ato si paketë, domethënë mos presi, domethënë të draftoj një akt të kaloj për miratimin regulator, por të draftoj të dyja akt të zhvilloj normalisht si që parashikohet dhe nga procesi legislativ konsultimi me shoqërinë civile, si që dhe kanë dollur, dhe më pas mund të i kalojnë të dyja akte sërish të regulatorit për diskutim dhe miratim. Ndërko, se herë që ka njësë më tila, sigurisht janë shumë të rëndësishme dhe grupet, palet, më cilet konsultohet, nuk e din nëse a jeni pyetur për mënyrën se si do të hartohen në këto procedura? Po, pa tjetër, diaspora për Shqipërinë e Lirë është që nga fillimi i procesit të shpjese e procesit konsultim me KQZ-n, ne jemi njohur me draftin e parë që në, si thonë, në versionin e tij të parë, kemi dhënë komentet tona, komentet ligjore, komentet teknike, kemi zhvilluar më pas dy takime, një takim të drejtë për drejtë me zotin Celibashi dhe më pas një takim të gjerë me përfaqësues të tjerë të shoqërisë civile apo dhe aktorëve të tjerë, dhe kemi komunikuar shumë miqësisht, po dhe në mënyrë ligjore, teknike, të gjithë ekspertizën tonë dhe komentet tonë, të cilat për hir të vërtetës janë marrë konsiderat pjesa më e madhe dhe më pas këto pastaj kanë kaluar në regulator. Dhe siç e përmendë, siç jam në DNI, dje është miratuar akti i parë që ka të bëjë me shprehjen e interesit dhe vullnetit të votuesit nga jashtë dhe gjithashtu regjistrimin e tij në ato që quhet PER apo platforma elektronike e regjistrimit. Ndërkohë, flasim për efektin kohë. Është 13 nëntor, a mendoni se këto institucione do arrin të realizojnë brenda këtyre afateve kohore? Besoj se po, në më thënë, në dinin ti me KQZ është në proces draftimit të aktit të dytë dhe të tretë që ka të bëjë me këtë kuadër ligjor. Pa tjetër që mbetet për të parë nëse dhe në fund të muaj do të kemi, do të njemi ne si grup interesi dhe pjesë shoqërisë civile me versionin final të këtyre drafte, në mënyrë që t'japim edhe për këto drafte opinionin tonë, edhe ekspertizën tonë ligjore, krahasuar edhe me atë ekspertizë që tashme kemi mbledhur për gjatë 4 vite e gjysmë duke krahasuar modelet ndryshme qoftë në rajon, qoftë në Evropë. Dhe më pas, si thonë, hapësira që mbetet,
për sa i përket procesit të konsultimit brenda rregullatorit. Por gjykoj që KQZ-ja e ka atë ekspertizën e dur, edhe shkresa jonë pastaj është pak edhe për të rritur presionin që të nxitojnë në këtë proces. Dhe në rast se ne nuk kemi një përgjigje në fatet e caktuara, a mund të gjykojmë ose a mendoni ju se ndoshta po përdor mekanizma si shtyrjet apo lojërat e fjalëve apo debatet apo diskutimet për të mos shkuar tek qëllimi, për të mos arritur një gjë të tillë? Është pyetje interesante, por nuk e konstatoj këtë. Normalisht gjithmonë një pjesë e madhe e shoqërisë civile, por dhe ne si aktorët përfshirë që nga fillimi në këtë proces kemi qenë skeptik për sa i përket se siç e përmendët ju, një pjesë e madhe në opinionin publik nisi nga premisa se vota e diasporës me dyshime dhe kodi zgjedhor është realizuar. Në të vërtetë jo, mbetet ky hap i fundit i miratimit të këtyre akteve nënligjore. Por jetë vërtetës ne në gjitha konsultimet tona qoftë me komisioner përgjithshëm të KQZ-s zotin Celibashi, por dhe me përfaqësues të partive politike kemi hasur në dallim nga më përpara që ka pas një moskopçarje apo dhe kapje me ato që quhen ndoshta kleçka teknike. Në këtë fazë të fundit gjykoj që ka pasur një lloj dakordësie, por dhe një lloj dëshire për ta përmbyllur si proces, edhe një lloj prioritizimi i të temës, ndoshta edhe për shkak të presionit ndërkombëtar apo dhe rëndësisë që kjo temë tashmë gëzon në nivelet të larta të partive politike, kështu që nuk e ndaj mendimin që thjesht partitë politike po kapen me fjalë. Partitë politike normalisht si entitete kanë ato kalkulimet e tyre, e njohin më mirë realitetin politik brenda Shqipërisë, kanë eksperiencën e mëparshme edhe për sa i përket po themi rrezikut të tetërsimit të votës apo rrezikut të elementeve teknike, të cilat ndoshta për opinionin publik mund të duken të pa kuptueshme, po që siç është e shpreha, djalli fshihet pas detajeve, kështu që në këtë kontekst besoj që edhe diskutimet kanë qenë fokusuar më shumë rreth detajeve se sa në tërësi dakordësisë për miratimin e këtyre drafteve. Ndërkohë ju sigurisht jeni në kontakt dhe prisni ndoshta që të merrni edhe përgjigje, megjithatë a keni dalë një konkluzion ose keni marrë gjitha pra përgjigjet apo komunikime që keni patur deri tani se ku qëndron problemi kryesor i mosdakordësisë ose vështirësia, nëse do ta thonim në terma më të zbutur? Për sa i përket draftit të parë apo aktit nënligjor që kishte të bënte me procesin regjistrimit, ka pasur disa pika kryesore ku ka pasur dakordsi, pika kryesore një pra mënyrë e cila ka shkaktuar dhe vonesë, ka qenë ndarja apo kushtozimi i vlefshmërisë kartave të identitetit për procesin regjistrimit dhe atij të votimit. Zakonisht siçimin e DNI, normalisht dikush ka të drejtë të votojë me një kartë ID të vlefshme. Ne si shoqëri civile, po dhe në dijenin time dhe përfaqësues të opozitës kanë kërkuar që vlefshmëria e kartës së identitetit mos të jetë kusht për shprehjen e vullnetit apo regjistrimit të votuesit. Unë për shkak mundet që aktualisht karta ime e identitetit të ketë skaduar, mos të jetë e vlefshme, por që do kemi na u bë precedent në fakt në testin e fundit. E pam deri diku me pretendime. Të bëdhe një pyetje të fundit për efekt kohës, se kjo dhe nuk mund ta lë pa prekur këtë çështjen e numrit, regjistrit, që shumë e rëndësishme. Politika fshihet pas kësaj, sa mund të jetë numri i shqiptarëve? Ju keni të dhënat tuaja? Mund të më japësh një shifër? Neve e referohemi shifrave zyrtare, shifrave zyrtare të 2020-s, jo të censusit të fundit, që shifrat zyrtare të 2020-s nga Instakti theksojnë që votuesi janë diku 1.3 milion banorë. Po jeshtë vërtetës, ne të paktën për Gjermaninë dhe Italinë kemi na janë paraqitur të dhëna zyrtare nga Instituti Statistikës të në Gjermaninë lidhe me qytetarë shqiptarë që banojnë brenda Gjermanisë, gjithashtu dhe nga Ministria e Punës Sociale në Itali, dhe besoj do dalim së shpejti me deklaratë për sa i përket këtyre shifrave. Besoj do të kemi sërish, faleminderit zoti Milaçi për gjithë sa ndatmen e. Punë të mbarë. Faleminderit juve.